Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në Studion Plus. Ne ritakohemi sërish së bashku këtë të hënë për të diskutuar mbi temat të aktualitetit me Albano Idrizin, i cili së fundi ka marrë detyrën e zëdhënësit të Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Unë do të falenderoj Albanon që erdhi në Studio Plus dhe do t'ju uroj dhe mirëseardhjen në emrin tuaj. Mirëseardhje Albano. Sokol falenderoj për ftesën, është gjithmonë kënaqësi të jem bashkëbisedim me ju, si mik jemi personal, po edhe në studio mjaft miqësore të televizionit Berati. Do t'jeni gjithmonë i mirëpritur Alban për të diskutuar. Në fakt, javët e fundit, skenën politike, por jo vetëm, edhe diskutimet në media, i ka dominuar tryeza zgjedhore si një ndër kushtet e Bundestagut për integrim në Unionin Evropian, por edhe akti normativ i qeverisë anti-KÇK, anti-kapç të kapësh. Ju sigurisht e prisni me buzëqeshje këtë, kam parasysh edhe deklaratën e disa drejtuesve të partisë suaj. Po më specifikisht, Alban, do të ndaleshim pikërisht te ky akt normativ. Si e shihni? Në fakt është gjë e mirë që palët politike më në fund ulen në një diskutim në një tryezë të përbashkët. Ky është një hap pozitiv drejt zgjidhjes së ngërçit politik. Unë besoj se është e vonuar. Qeveria duhet kishte krijuar hapësirat e nevojshme që opozita të kishte përfaqësimin e saj dhe të ishte pjesë e tryezës së reformës zgjedhore. Le të presim se si do të shkojnë diskutimet deri në momentin e 15 marsit që është lënë si afat për daljen e një komunikate të përbashkët, deklarate të përbashkët për çështjen e reformës zgjedhore. Po ndoshta me një ligj të ri. Ne jemi duke ndjekur hap pas hapi gjitha këto zhvillime, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet si pjesë e opozitës së bashkuar. Përsa i përket çështjes së ligjit anti-KÇK, unë refuzoj të komentoj ligjet që dalin nga akronime shprehjesh të kryeministrit. Normalisht ligjet në Shqipëri ekzistojnë dhe janë mjaft të qartë përsa i përket çdo vepre penale, por unë do të thoja që mjafton vetëm vullneti politik. Natyrisht që ligji Sokol është i barabartë për mua dhe për ty që e kemi frikë ligjin, që jemi qytetarë të përgjegjshëm, po nuk është i barabartë për ata që mund ta çajnë në rrjetën. Dhe këtu dua të dalë dhe të them që në çdo moment në Shqipëri ka pasur ligje që dënojnë edhe vjedhjen e votës, dënojnë edhe vrasjet, dënojnë edhe çdo vepër penale. Edhe trafiqet. Absolutisht po. Por kush i shpëton këtyre akteve antiligjore? I shpëtojnë ata që kanë krah politik. Unë dhe ti kemi frikë të shkelim ligjin, sepse ligji dënon ashpër dhe bie pa mëshirë. Por eksperienca e këtyre 30 viteve ose eksperienca e fundit ka vërtetuar që çdo bandit që ka lidhje me instanca shtetërore ka guximin të vjedhë vota, ka guximin të shantazhojë kandidat, ka guximin të marrë peng parti politike, ka guximin që të shkojë deri te kryeministri. Pra nuk i mungon guximi. Ky është problemi. Përsa e përket ligjit, këtij ligji që ju thatë, është gjë e mirë që merren aksione, po prokuroria aty ka qenë. Gjykatat aty kanë qenë. Dhe u duhet patjetër një show politik për një ligj që quhet anti-KÇK dhe ka një akronim që deri diku të vjen e përqeshur. Pra shqiptarët nuk duhen, ose më saktë, ne nuk duhet të merremi me akronime ligjesh apo me akronime shprehjesh kryeministrore. Deri në fushatën e fundit, kryeministri thoshte që e nisi fushatën me kazanin dhe kusi e tepsi, edhe të gjithë rendin pas tyre. Pra ne nuk duhet rendim mbas një ligji ose mbas imazhit që krijon ky ligj, sepse të gjitha janë një strukturë mirë organizuar PR-i. Por duhet merremi me strukturat e vërteta policore, duhet kemi një vullnet politik për të zgjidhur çështje emergjente që janë sot, që është ikja e shqiptarëve, që është rritja e numrit të papunësisë. Ne po na ikin sot mjekët, po na ikin inxhinierët, po na ikin të rinj bashkëmoshtarët e mi. Sa do kemi problem me këtë do dalim të shkëmbejmë një muhabet apo një diskutim. Sepse s'do gjejmë më njerëz në Shqipëri. Po eksportojmë punë. Nuk eksportojmë madhra, eksportojmë punë. Po kjo është gjë më e keqe që mund të ndodhi. Të eksportojmë pjesën më vitale të shoqërisë. Sepse edhe Instati ka përcaktuar që ose edhe organizmat e tjerë që merren me statistika që pas disa vitesh do rrudhet shumë popullsia e Shqipërisë. E kush do ta bëjë politikën në Shqipëri? Kush do merret me kontributet e sigurimeve shoqërore për pensionistët, që mund të jetë një skem kolaps pas sa vitesh? Pra janë probleme të akumuluara që një ligj anti-KÇK është mirë që ndodh. Është mirë që goditen grupet strukturuara kriminale që ndikojnë negativisht në jetën e qytetarëve. Po këtu kanë qenë.
Jam shumë i bindur që nëse do dalësh, bësh një diskutim off record me kamera, do t'i marrësh vesh të gjitha se ç'a ndodh. E pra kur i diskutojmë ne të dy në një tryezë modeste në një kafe të qytetit, imagjino se çfarë mund të dinë instancat qeveritare apo agjenci ligjzbatuese. Pra do thotë që duhet vetëm vullnet politik dhe vullnet dashamirës për të zgjidhur problemet. Dhe jo për ne. Unë e ritheksoj, duhet për ata peshq të mëdhenj, po i referohemi deklaratës së ish ambasadorit Lu, që nuk kanë frikë. Ata ndoshta afrikan, po duke pasur e thënë shqipe dhe troç shpatullat e ngrota, diçka nuk funksionon me këtë sistem. Kanë qarë jetën, vazhdimisht. Albano, megjithatë ju thatë që është çështje PR-it të kryeministrit etj. etj. Megjithatë duhet të thënë që në një farë mënyrë me këtë ligjin anti-KÇK ja ka arritur qëllimit kryeministri, sepse nga e hëna edhe deri te hëna nuk ka patur ditë në media që të mos diskutohet apo në portale që të mos diskutohet pikërisht për këtë ligj. Shkeljet kushtetuese, problemet e ligjit, e aktit normativ, pse nuk ka shkuar në parlament, si do godas, ka do godas, a është selektiv goditje apo jo. Pra, ka qenë një diskutim, pothuaj një javor gjatë kësaj jave që besoja ka arritur qëllimit. Po kaq shumë televizione sa kanë në Shqipëri Sokol, kaq shumë portale sa kanë, me çfarë do e mbushin programacionin? Do e mbushin me një lloj veprimtarie. Pastaj imponimi që i bën ky ligj apo pompimi që i bëhet media, patjetër që do flitet. Këtu pastaj futen edhe ndërthurje të tjera interesash mediash me qeverinë, që duhet folur patjetër. Por unë do thoja këtë gjë që këta njerëz këtu kanë qenë. Nuk është se erdhën nga një shtet tjetër dhe ne pa pritur një ditë të bukur u ngrit kryeministri dhe pa në ëndër që këta ishin e keqja e vendit. Për 30 vjet tranzicion në Shqipëri këta këtu kanë qenë. Kanë ndikuar si majta si djathas. Qytetarët shqiptar duhet të ndërgjegjësohen dhe duhet të kenë një lloj analize të brendshme se për këtë do të votojnë. Prandaj bëhen edhe zgjedhjet. Prandaj dhe njerëzit duhet vendosin me racionalitet, duhet vendosin jashtë siglave politike dhe vendosin për programet politike. Kjo mundësi jepet një në 4 vjet. Dhe një në 4 vjet këta janë aq magjistar politikan sa të hetin sirrën. Sa të mashtrojnë, sa të blejnë, sa të shantazhojnë me vendin e punës. Dhe të gjitha këto pasaj sjellin vendin në këtë lloj deregje të themi. Nuk dua ta përmend fjalën deregje se është bërë ka jargon konotacion negativ. Por e sjellin në këtë lloj situate. Alban, duke qenë se jemi te zgjedhjet, ju jeni të ingranuar Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet pranë opozitës së bashkuar. Sa të afërta i shikoni zgjedhjet? A do të kemi zgjedhjet parakoshme? E them ndryshe. Apo do të jetë në 21-shin kur kanë edhe kohën? Opozita e bashkuar i ka artikuluar zgjedhjet parakoshme si e vetmja mënyrë për të zgjidhur ngërçin politik të këtyre viteve dhe për të dhënë shqiptarëve një alternativë më të mirë, larg krimit të organizuar, larg banditokracisë, por me një program të qartë politik. Edhe Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet punon së bashku me Partinë Demokratike dhe me opozitën e bashkuar për të dhënë shqiptarëve një alternativë që do të nxjerrë vendin nga kriza e thellë ekonomike dhe sociale që ndodhet në këto vitet e fundit. Unë besoj që zgjedhjet janë të pashmangshme dhe në djenin time do të jenë shumë shpejt. Kur thoni në djenin tuaj, keni parasysh që ato do të jenë brenda verës apo më tutje? E rëndësishme është që të jenë sa më të afërta dhe të jenë brenda vjeshtës. Sa të lidhura janë me reformën zgjedhore, me përfundimin e reformës zgjedhore, zgjedhjet e parakoshme? Sepse nga njëra anë drejtues të Partisë Demokratike, aleatët tuaj deklaruan që mbarimi i reformës zgjedhore do të çojë detyrimisht në zgjedhjet e parakoshme si një ndër kushtet e Bundestagut gjerman. Ndërsa zoti Balla nga Partia Socialiste deklaroi që zgjedhjet do të ketë në 21-shin. Përtej asaj që partitë politike deklarojnë dhe kjo është një situatë normale për to, sa i mendoni realisht zgjedhjet edhe si derivati këtij ligjit për reformën zgjedhore? Absolutisht që eksponentë partive politike gjithmonë do kenë artikulimin e tyre politik, por ajo që duhet të ketë parasysh është interesi kombëtar dhe interesi shqiptarëve. Askush nuk mund ta fsheh më krizën ekonomike në cilën ndodhet vendi, krizën e largimit të krahut punës apo e rinis në vende ndryshme të Europës, apo edhe dëshirën e atyre që nuk kanë ikur ende për t'u larguar. E parë në këtë këndvështrim, unë besoj që një alternativë e re është zgjidhje më e mirë për
ngërçin politikë dhe për situatën e vështirë që po kalon vendi ynë. Dhe besoj që zgjedhjet e parakohshme do të jenë një zhvillim mjaft pozitiv, ku opozita në këtë rast do të ketë alternativën më të mirë për qytetarët shqiptar. Dhe unë besoj që në këtë lloj prizme ne duhet ta shohim realitetin politik. Pra, interesi kombëtar duhet të jetë i pari, interesi i qytetarëve shqiptar duhet të jetë i pari dhe jo analiza që mund të bëj Partia Socialiste apo eksponent të saj, se natyrisht ata nuk duhet ta shohin veten në opozit, por që ja që është një emergjencë kombëtare që Shqipëria të ketë një alternativë tjetër qeverisëse dhe një alternativë që do japi fund dhe zgjidhjet e menjëhershme krizës politike dhe ekonomike në vend. Mos e ka dëmtuar opozitën, të themi, largimi nga kuvendi, braktisja e kuvendit, mos e ka dëmtuar opozitën dhe faktori ndërkombëtar është pak skeptik në këtë drejtim, duke patur parasysh edhe një deklaratë të fundit të kryeministrit Rama që tha nuk do të ketë më bojkot zgjedhjesh në Shqipëri, pasi ata që bojkotuan e panë se edhe zgjedhjet u bën edhe zgjedhjet lokale flas. Unë besoj se politika ka momente që duhet marrësh edhe vendime radikale për t'ju hapur syt, qoftë edhe ndërkombëtarëve, por edhe shqiptarëve. Sepse ndoshta ndonjëherë edhe interesat nuk lënë të shohësh më qartë. Ndoshta opozita ishte e detyruar që të merrte një vendim radikal për t'u bërë të ditur shqiptarëve, dhe historia e tregon her pas here me skandale apo me gjëra të dyshimta që u dha të drejtë për djegjen e mandateve. Por zgjedhjet lokale në 30 qershor u zhvilluan. Partia Socialiste fitoi në 60 nga 61 bashki, këshillat bashkiak janë në përbërje të tyre krejtësisht socialist. Kemi ditët e fundit edhe një deklaratë të Këshillit të Europës, të autoriteteve lokale dhe rajonale në Këshillin e Europës, të cilët e pan demokracinë problematike në nivel lokal. Kjo do të thotë që ne po shkojmë edhe drejt një vendosjes së një pikpyetje të madhe mbi këto zgjedhje? Apo kjo ishte një deklaratë, të themi, një deklaratë konsumi e Këshillit të Europës, e autoriteteve rajonale dhe lokale? Unë deklaratat e miqve ndërkombëtar nuk mund t'i quaj kurse si deklarata konsumi. Diçka ata e kanë parë që nuk ka shkuar në këtë lloj zhvillimi politik, siç ne të gjithë e dimë, që nuk mund të ketë zhvillim politik normal nëse nuk janë të gjitha palët të përfaqësuara. Madje besoj që edhe zoti Rama nuk e ka shijuar fitoren pa kundërshtarin në garë. Nuk mund të quhesh kampion nëse nuk ndeshesh me më të fortin. Ka dhe fitore afrofe? Ndoshta. Por nëse ka fitore afrofe, i bie që të kemi 99% si dikur. Kështu që nuk vlen për Shqipërinë demokratike të 2020-s këto lloj diskutimesh, aq më tepër që ne të arrijmë të mendojmë që miqtë dhe partnerët ndërkombëtar të quajnë deklarata konsumi për çështje kaq të rëndësishme sa që janë edhe zgjedhjet lokale. Me kushtet e anormalitetit që u zhvilluan ato zgjedhje, nuk ishte e pamenduar që mund të bëheshin vetëm me një parti politike apo me satelit që mund të përligjnin ligjërisht atë lloj farse që u zhvillua në 30 qershor. Albano, duke lënë me njanë këto zgjedhjet lokale, në këtë situatë politike, mendoni se ka ardhur koha që ne të marrim shembull nga Kosova, pje fjala? Kemi parasysh zgjedhjet e tetorit në Kosovë, qeverinë që u krijua përpara pak ditësh, mos duhet të marrim pak shembull nga Kosova. Po ne mund të marrim shembull edhe nga Kosova, po mund të marrim shembull edhe nga partnerët ndërkombëtar. Kemi plot shembuj për të marrë, ose shembullin mund ta gjejmë edhe në historinë tonë. Shembullin mund ta gjejmë edhe tek Skënderbeu që me thuprat, nëse jemi bashkë nuk na thyen njeri. Plus interesi kombëtar që duhet vënë primar. Pra, nëse ka vullnet politik, nëse ka dashamirësi ndaj njëri tjetrit apo ndaj Shqipërisë, patjetër që do ta gjejmë zgjidhjen. Por nëse ne arrim të kemi ndasi të theksuara apo të merremi peng nga eksponent të inkriminuar, normalisht që Shqipëria do shihet si një plaçk lufte dhe këtu i jap të drejtë kryeministrit që mund ta shohë si kapshat kapësh. Dhe unë si politikan i ri do ta refuzoj që Shqipërinë time dhe tonën ta shoh si një plaçk lufte apo si një kapshat kapësh për roborin e gjithë secilit nga politikanët. Këtu pasaj hyn në lojë edukata e popullit shqiptar, patriotizmi i popullit shqiptar që duhet vendosi mbi programe politike dhe të largohet nga sentimentalizmat rajonal dhe krajinor, vendosim këtë njeri sepse është djali i mirë apo është djali i keq. Jo,
është çështja që ne sot duhet vendosim mbi interesa kombëtare dhe mbi programe politike. Ndoshta ka ardhur momenti që për herë të parë t'i kërkojmë partive politike në çdo moment të zgjedhjeve që na dërgojnë një platformë që ne të paktën ta lexojmë. Dhe të kemi mundësi që të kërkojmë llogari nëse nuk e realizojnë. Që nuk realizohen. Por historia shqiptare nuk ka dhënë këto 30 vjet, nuk ka dhënë shembull që mund të ketë përmbysje ose mund të ketë një ndërgjegjësim të brendshëm popullor. Dhe kjo është mua për këtë më vjen më tepër keq që ne nuk kur vjen një moment që nuk na pëlqen një zhvillim politik, nuk ngrihemi, po ngelemi si thua të friksuar përballë establishmentit politik. Ju folët Alban për çështjen kombëtare si prioritet. Shqiptarët janë ndoshta i vetmi komb në botë, i vetmi popull në botë që kufizohet nga vetja e tij nga të gjitha anët. Dhe Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet ka lindur si një parti dhe vazhdon të jetë e tillë si një parti që çështjen kombëtare ka në themel të saj. Sidomos kur është fjala për çështjen e çamërisë, për çështjen çame. Ndërkohë që zonja Doda pak ditë më parë ka deklaruar në media se Rama e ka tradhtuar çështjen çame. Çfarë mendon partia juaj në lidhje me këtë me çështjen kombëtare, duke u fokusuar dhe te çështja çame? E para, unë kam ndjekur intervistën e sekretares së përgjithshme të PD-s zonjës Mesila Doda dhe është një konstatim i vërtet dhe i prekur, realist. Dhe për këtë më vjen shumë keq, sepse në kongresin e PD-s zoti Rama ka qenë i ftuar dhe është shprehur me superlativa, ose ka shprehur edhe një lloj xhelozie në ato momente për gjithë aktivitetin politik të PD-s. Dhe kjo u reflektua edhe në 2017, ku PD-ja ishte nga partitë më të goditura në atë që mund ta quajmë KÇK-n e votave, kapçat kapësh gjatë zgjedhjeve. Zoti Idrizi ju mohua mandatin në Tiranë, po ashtu u bë një batërdi e madhe me të gjitha votat e PD-s në të gjithë territorin e Shqipërisë. Duke parë në këtë këndvështrim dhe artikulimin e mëvonshëm politik të zotit Rama, besojmë që ai e ka tradhtuar ose programi i tij politik e ka tradhtuar çështjen çame. Dhe duhet garantoj këtu çdo shqiptar, çdo mbështetës të PD-s që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet yllin polar në çdo marrëveshje politike dhe të gjën që nuk e toleron asnjëherë është çështja çame. Edhe me Partinë Demokratike që jemi në koalicion tashmë me opozitën e bashkuar, çështja çame është ajo për cilën ne do luftojmë fort në parlament dhe kudo ku do të shohim se do të shënohet interesi i saj. Dhe do të punojmë, sigurisht do të punojmë fort me çdo faktor politik që do të ndikojë apo do të jetë krahnesh në zgjidhjen e kësaj çështje, apo edhe në lobimin e kësaj çështje si në arenën kombëtare, ashtu edhe në arenën ndërkombëtare. Ne kujdesemi vazhdimisht me aktivitetet kulturore, politike, sociale, që kjo çështje mos të bjerë në një gjumë letargjik siç mund të kërkojnë eksponentë caktuar politik, por të jetë gjithmonë prezente në artikulimin politik, ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Kjo është e padiskutueshme për çdo parti politike që do të ulet apo do të kërkon mbështetjen e PD-s. Në një moment të caktuar, për të mos thënë gjatë gjithë kësaj periudhe 30 vjeçare, çështja çame ka qenë edhe një pikë të themi ndarse në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë. Si e shikoni ju zgjidhjen e kësaj çështje Albano, duke patur parasysh që të themi Greqia ka dhe një lloj vetoje për sa i takon integrimit në Unionin Evropian. Nëse ne bie fjala kërkojmë një gjë, ajo na kushtozon me veton. Atëherë, kjo vjen si pasojë politike së dobët të Shqipërisë, kaqësi jo vetëm kaqësi Greqisë, por edhe ndaj vendeve të tjera. PD-ja këtë kërkon, ose ne si qytetarë këtë duhet kërkojmë, një rritje të politikës së brendshme, një shtet të fortë ligjor, që ne të kemi mundësi që të krijojmë një imponim ndërkombëtar, por edhe për çështjen çame, po edhe për çështje tjera që prekin sot interesin ton kombëtar. Për sa kohë Greqia na shet të dobët si shtet, siguroj që jo vetëm për çështjen çame, por për çdo çështje tjetër do vendosi veto. Ne kemi kundërshtuar fort çdo pretendim të Greqisë për varrezat greke atipike në Shqipëri, sepse është jashtë çdo logjike normale dhe ndërkombëtare dhe ligjore që pushtuesit kërkojnë varre në tokën e pushtuar. Ne i kemi qëndruar përballë çdo interesit dashakeq grek dhe kërkojmë t'i hapim syt politikës shqiptare për te interesit të tyre të lobingjeve të momentit
që të shohin rrezikun përballë. Kjo është ajo që nuk ka çduar asnjëherë PD-ja dhe kërkon që të bëj që politika shqiptare të jetë me këmbë në tokë dhe të shohë se ka përballë. Sa prezant? Duhet të shtohet që ne kemi të vojtur në kurrizë së kol pa besinë e Greqisë. Dhe duam që të mos bjerë sërish në patakun e tyre me format moderne të persekutimit. Sepse ajo vetë që ju thoni nuk është vetëm për çështjen çam, por është edhe për çdo çështje tjetër. Shqipëria ka aleat dhe miq ndërkombëtar që mund të influencojnë shumë herë më tepër pozitivisht se Greqia. Por kurse si ne nuk jemi për fqinësi të keqe me shtetin grek. Ne jemi për reciprocitet, jemi për dialog dhe për zhvillime normale politike, por në kushtet e reciprocitetit. Sepse jo 10 nga ata dhe 1 nga ne. Jam i bindur që pala shqiptare gjithmonë, ka shi shteti grek, gjithmonë është treguar e gatshme dhe luajale, ndërkohë që nuk është s'ka marrë të njëjtën përgjigje. Nuk ka marrë të njëjtën përgjigje reciproke. Po kështu nuk mund të vazhdoj. Albano, sa prezente është çështja çame sot në kancelarit perëndimore, tek aleatët tanë, tek ata të cilët realisht janë apo duhet të jenë mbështetës të Shqipërisë në botë? Absolutisht që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet po ndjek nga afër dhe zhvillon lobimin e saj në çdo instancë ndërkombëtare. Po ashtu kërkon edhe nga shteti shqiptar, sepse kjo nuk është çështje vetëm e PD-s, kjo është çështje e të gjithë shqiptarëve, kjo është edhe çështje shtetërore e shtetit shqiptar. Në Parlamentin shqiptar ne kemi një rezolut e cila sanksionon Ministrin e Jashtme, sanksionon shtetin shqiptar që çështja çame të lobohet dhe të derivohet nga shteti shqiptar për zgjidhje. E detyron shtetin shqiptar në fakt. Rezoluta e çështjes çame. Dhe nisur nga ky këndvështrim, ne patjetër bëjmë pjesën tonë si parti politike në Shqipëri dhe në arenën ndërkombëtare, por rezoluta detyron dhe shtetin shqiptar që të bëjë të njëjtat hapa, gjë që nuk na rezulton e vërtet. Ne kemi qenë përballë, kemi qenë me deklarata politike, kemi qenë edhe me protesta, edhe kur ishim koalicion me Partinë Socialiste për t'i bërë të ditur që edhe ministrit jashtëm Kocijes që çamët janë këtu, çamët nuk kanë vdekur, ekziston një çështje çame dhe janë bërë dhe zhvillime pozitive. Por kanë ngelur vetëm në kuadrin e gjërave minimale. Po dikur sa kol refuzonte presidenti grek, më duket, refuzonte të ulej në palë në bisedime me palën shqiptare nëse përmendej çështja çame. Ndërkohë që komisioneri Han e përmendi që të zgjidhen çështjet e së kaluarës me karakter historik, që i referoi çështjes çame. Komisioneri Han, siç e tham, plus që edhe artikulimi edhe në politikën dhe në shtypin grek i çështjes çame, pra kemi në subkonsciencën e tyre kjo çështje ekziston. Pra arritja deri në këtë pikë për ne është pozitive, por nuk mund të kënaqemi vetëm me këtë lloj deklaratash, sepse kjo është më tepër se kaq. Alban, unë do doja që t'i largoheshim pak zhvillimeve politike dhe të zbristim në Berat, të themi. Aty ku unë dhe ti takohemi shpesh. Ti vjen vazhdimisht në Berat dhe dëshmon kësaj lidhjet forta me qytetin tënd. Si të duket Berati pas 30 qershorit? Berati, unë e kam thënë edhe në fushatën e 2017-s, kur në këtë studio kam qenë, në këtë ambientet e televizionit tuaj, që Berati është pika ime topët dhe gjithmonë do ta dua si jetën time. Dhe shoh me një lloj emocioni dhe me një lloj empatie çdo problematikë që ndodh në qytet apo çdo gjë që nuk është bërë apo që është thënë dhe nuk është bërë gjatë kësaj kohe. Pas 30 qershorit, Berati ka vazhduar jetën e tij sociale rrjedhë normale të jetës. Por unë do të shtoja... Do ta lëm politikën më janë tani, ja? Jo, unë nuk e kam, vetëm bashkëbisedimet që bëj në studion tuaj, nuk e kam parë asnjëherë Beratin nga këtë vështrimi i politikës. Gjithmonë refuzoj ta shoh kështu, gjithmonë do ta shoh si një qytetar i këtij qyteti që ka thurur ëndrat e tij këtu dhe do ta shoh sa më mirë. Unë kam edhe familjen në qytet. Plus si pas 30 qershorit, siç e thash, ka zhvilluar jetën e tij normalisht. Por politika ka qenë e kahut tjetër. Unë nuk mund të bëj dot sot një parashikim dhe të hedh balt mbi punën e kryetarit të bashkisë, sepse ende nuk ka mbushur një vit. Në janar u miratua edhe buxheti që mund të thuash është
puroj Partisë Socialiste dhe do të shohim hap pas hapi se çfarë do ndodhi me buxhetin e ri që ndoshta në krye të vitit ne mund të bëjmë edhe një analizë të punëve të bëra dhe të pabëra të bashkisë së Beratit dhe zotit Demo, që është drejtuesi i saj. Por duhet ta shohim një lloj optimizmi siç e ka mund zakon të shoh gjërat në qytet, kur janë për të parë. Do të theksoj këtu dhe një lloj atmosfere pozitive që u krijuar gjatë pas tërmetit, dhe mund ta them mendime që ju dha banorëve të prekur nga tërmeti. Në dijenin time bashkia ka intervenuar për të ndihmuar banorët e prekur. Sistemimi në hotele, ndoshta kjo u bë edhe natyrshëm sepse hotelet e qytetit i hapën dyert vullnetarisht për të pritur dhe në dijenin time janë të gjitha kanë qenë, jo të gjitha, po një pjesë e madhe e tyre kanë qenë pa pagesë. Por edhe bashkia ka luajtur rolin e saj pozitiv duke u çuar edhe ajo ndihmat e saj apo duke ndërhyrë në çështje të caktuara. Plus edhe atmosfera e kompozimit të festave të fundvitit ishte një gjë shumë pozitive, që krijoi edhe një lloj atmosfere edhe për turistët, por edhe për banorët vendas pas atij shoku që ne pësuam në 26 nëntor. Plus edhe ndërhyrjet e vogla në argjinatorën e lumit, plus edhe disa gjëra të tjera, në mund ta them me rrugën e Kalas apo me ujësjellcat që po fillojnë të ndërtohen, mua më duken pozitive. Dhe nuk mund të hedh balë mbi gjëra që do të ndikojnë patjetër në jetën e qytetit. Siç nuk mund të lë pa përmendur të gjithë situatën stagnative që ka prekur Shqipërinë dhe logjikisht dhe rrjedhimisht ka prekur te Berati. Ndoshta Berati për shkak edhe të pozicionit gjeografik e ndjen më shumë. Patjetër që ndjen më shumë Sokol, sepse nga Berati kanë dalë politikanë në instancat më të larta drejtuese të shtetit shqiptar dhe nuk kanë bërë aq sa meritonte ky qytet. Dhe ky është një peng i madh i imi personal, po edhe i çdo të riu që aspiron politikën, që t'i kthej këtu qyteti atë që i takon. Dhe kjo është edhe barra e madhe qoftë e bashkisë, qoftë të zotit Demo si politikan i ri që të investojë në qytet, sepse ky qytet meriton më të mirën. Kemi edhe një paradoks, Alban. Ndërsa flasim për Beratin, që meriton shumë e tjera, nga Berati janë larguar të gjitha drejtoritë. Të larguar drejtoria arsimore, drejtoria e shëndetit publik, arkivi, dhe janë shpërndar, janë shpërngulur në drejtim të Elbasanit apo të Korçës. Dhe Berati sot ka ngelur në një nivel zyrash, drejtoria e bujqësisë. Pse ndodh kjo Sokol? Sepse ne sot nuk kemi politikanë. Por nuk kemi politikanë sot në që çdo projekt pilot shkojnë në qytetet e tjera, ndërkohë që ne kemi Berati, një qytet kulturor të jashtëzakonshëm, me turizëm 12 mujor, që nëse do të kishim një lloj dashamirësie qeveritare apo do të kishim politikanë të cilët do të lobonin fuqishëm, qyteti ju nuk mund të ishte sot me rrugë të shkatruara, me që nëse del nga pedonale rrezikojnë të vjedhin edhe në mes të ditës, sepse qyteti nuk është vetëm pedonale, është më tepër se kaq. Ne kemi fshatra të mrekullueshëm. Unë ndoqja në Facebook që tek faqja e bashkisë ndoqja në fakt që do të investojë në fshatin Drobonik. Ndoshta nuk e di, ndoshta është në projektin e 100 fshatrave turistik, po kjo është gjë shumë e mirë, nëse investohet në Drobonik, nëse investohet. Ka një projekt për qendrën e Drobonikut, po. Nëse ndodhin të gjitha këto, kjo është shumë pozitive për turizmin. Pasi në Berat jeta ekonomike po vdes. E vetmja mundësia ose i vetmi gjenerator që mban gjallë zhvillimin ekonomik janë fasonerit. Nuk ka mundësi tjetër për zhvilluar jetën ekonomike. Dhe detyrimisht në familjet e qytetit nuk do të ketë lek. Kjo është e gjithë çështja dhe e gjithë problematika që ndoshta bashkia, deputetët e qarkut Beratit, të çdo kahu politik, ne si qytetar, t'japim mendimin tonë dhe të jemi një forcë e bashkuar për të lobuar nesër në qeveri. Ju thatë të gjitha këto largimet e institucioneve nga Berati, ne na hoqën edhe një mandat. Po, sigurisht edhe një. Ndoshta politika qendrore nuk e ka kthyer vëmendjen sepse ne nuk jemi faktor edhe për sanksionimin e qeverisë me mandatet që nxjerrim. Kështu që por ka pasur gjitha këto ndikojnë. Reaksion Alban, nëse fiton në Berat, ke fituar në gjithë Shqipërinë. E kush ka fituar në Berat gjithë kohë? I bie që të fiton vetëm një ka politik. Kjo nuk mund të jetë më, nuk mund unë refuzoj të jem te kjo logjik Sokol dhe duhet të largohemi nga kjo logjik. Sepse nuk mund të votojmë më me të ngritur flamurin. Qytetarët duhet të votojnë mbi programe politike.
se cili shërben qytetit. Nëse kryetari aktuali i bashkisë arrin të mbaj nga 100% të premtimeve të dhëna, arrin të mbaj, po të them, 60% ose më shumë se gjysma e premtimeve, për mua është okej. Nëse ai arrin të ndikojë në jetën e qytetarëve, nëse ai arrin të ndikojë në zhvillimin e turizmit, të infrastrukturës, të jetës ekonomike, sociale, ne këtë kërkojmë. Sot i është dhënë mundësia zotit Demo që të proklamojë të gjithë ambicien e tij politike. Natyrisht që ne do të jemi gjithmonë vigjilent për të mos lejuar shkuarjen dëm të energjisë së qytetit, që ai të mbajë çdo premtim të dhënë, sepse qytetit kjo intereson. Edhe nëse do të zhvillohen zgjedhjet e reja, përsëri ne do të kemi programet politike të cilat do të ballafaqohen. Dhe të gjitha këto do të jenë në shërbim të qytetit. Alban, edhe një çështje të fundit që do doja të diskutoja me ju. Opozita e bashkuar ka diskutuar kohët e fundit për reformën territoriale. Madje kryeopozitari Basha ka deklaruar edhe për një riformatim, të themi, të reformës territoriale, për një zhbërje të kësaj ekzistuese. Sa mendoni se kjo reformë territoriale e ka dëmtuar Beratin, duke mos llogaritur vetëm atë deputetin e hequr nga lista, por duke llogaritur edhe fshatra të tjerë që janë larguar Beratit, duke e lënë një bashki të kategorisë 2. Ky është problemi, sepse zona si Berati ku meritonin më shumë vëmendje. Kjo fjala ka një paradoks, më fal që të ndërpres Alban, të cilën unë si qytetar Beratas nuk arrit ta kuptoj dot. Fshatra që janë në kufi të vijës së verdh, siç është Vodica për shembull, për mos të shkuar dhe pak më tutje, ju bashkangjitem Poliçanit. Ky është paradoksi që qytete si Berati u cunguan në hartën e tyre territoriale dhe ju dhanë për të krijuar edhe bashki të tjera. Për mos të hequr dorën ato, për të dhënë edhe idenë e bashkisë Poliçanit për shembull, në mund ta quaj kështu. Në idenë e saj të reforma territoriale ishte shumë e mirë dhe po çështja është se nuk ka dhënë efektet e duhura në terren. Prandaj dhe po shihet mundësia dhe zoti Basha ka përmendur që edhe një lloj riformatimi të reformës territoriale, që qytete si Berati apo të ngjashme si Berati që meritojnë më tepër vëmendje dhe më tepër zhvillim. Po ne sigurisht flasim për Beratin. Dhe më tepër zhvillim, të mos jenë qytete siç e thatë ju të dorës së dytë, por të jenë në rangun e qyteteve të cilët meritojnë të ecin krah qyteteve si Tirana që kanë buxhetin më të madh. Apo qyteteve të tjera si Korça, që edhe fal lobimit në qeveri kanë sot atë zhvillim kulturor turistik që kanë. Turizëm gjithëvjetor. Këtë mund ta ketë shumë mirë Berati dhe mund të jetë shumë herë më i suksesshëm. Dhe ne pamë edhe vitin e kaluar që numri i turistëve ishte shumë i lartë, që është zhvillim shumë pozitiv. Që edhe në këtë gjendje që ishte qyteti, ishte një zhvillim shumë pozitiv. Dhe unë e shihja për ditë edhe gjatë kohës së festave që turistët ishin shumë të entuziazmuar me atmosferën që u krijuar në qytet. Që mund të ishte tepër minimale, po ishte një atmosferë që atyre u pëlqeu. Dhe ne këtë duhet të krijojmë qytet që të kemi atraksione turistike dhe të mirëmbajmë atraksione turistike, të investojmë në to, që të krijohen agroturizme, të krijohen turizmet dimërore në fshatrat e Tomorit. Në magjinë e bukurisë së maleve të Shqipërisë është mali i shenjtë i Tomorit. Nuk ka mal më të bukur në Shqipëri se mali i Tomorit. Por që nuk ka rrugë për të shkuar. Dhe kjo është sfida. Nëse do arrim të bëjmë rrugë, nëse do arrim të bëjmë fshatra turistik, nëse do arrim të nxisim biznesmenët vendas që të investojnë në fushën e turizmit, nëse do arrim që të bëjmë që të gjithë dashamirësit apo intelektualët të rikthehen në qytet që të mund të investojnë qoftë në administratë, qoftë në biznes apo edhe të japin një zhvillim më të madh jetës social kulturore në qytetin tonë. Nëse arrim të bëjmë këtë, ja kemi fituar sfidën. Nëse do arrim të bijmë në përsëritje, të themi çdo 4 vite që do bëhet gjithçka dhe ne sërish të kalojmë në rrugët e qytetit me gropa, dhe sërish lagjet brenda qytetit mos kenë parqe për fëmijët, do jemi po në të njëjtën gjendje përsëritse. Prandaj dhe unë uroj fort që kjo intervistë shërbej edhe si një lloj apeli për bashkinë e qytetit apo për të gjithë institucionet qendrore, që të kushtohet më tepër vëmendje ndaj Beratit, sepse Berati nuk është një qytet i dorës së dytë, unë refuzoj ta quaj qytet i dorës së dytë, por është një qytet që ka 2500 vjet. De jure është i dorës së dytë Albano. De jure. Po edhe nëse do jetë ndoshta edhe më keq, sërish shpirti im nuk mund ta pranoj këtë dhe unë gjithmonë do sa të kem forcë, ndoshta forcë
skam, po fjalën s'ma ndalon dot tjeri. Do flas gjithmonë dhe do loboj gjithmonë edhe nëpërmjet ekranit tuaj që qyteti të jetë në ritmet e zhvillimit pozitiv. Qoftë me bashkinë aktuale, edhe me cilin do që pretendon apo që mund të jetë drejtuesi i bashkisë. Albano, unë të falenderoj që ishit në Studio Plus. Kënaqësi edhe për mua, Sokol, dhe ju uroj shumë suksese. Sigurisht, falenderit, sigurisht që do t'jeni sërish i mirëpritor. E mirëpres. Të nderuar teleshikues, kemi përfunduar këtu bisedën në studio, ishim me zëdhënësin e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Albano Idrizi. Bashkë mirupafshim javën e ardhshme.